Shiko, dëgjoj shumë nga ju që më thonë: "Shiko Eri, po kur do bësh një trajnim fizik? Duam të të shohim fizikisht, duam të të shohim, ngelëm duke të pa online, duam fizik." Ha, e do një trajnim fizik prej meje? Yes! Në datën 15 dhe 16 nëntor, unë do të jem folës në trajnimin Mendo Ndrysho Fito nga im vlla, Ermal Mamaqi. Kështu që nëse ke interes të më dëgjosh mua se si unë do flas për biznesin tënd, si të bësh scale biznesin tënd, pra me burimet që ti ke, si të bësh scale. Se si ti të fitosh kohë në realizimin e objektivave të tua financiare. Pra, mba mend, që do ti pasurin kur ti jesh 98 vjeç. Pronarët e biznesit fitojnë pasuri dhe gjejnë mënyra se si t'i bëjnë gjërat më shpejt. Dhe e treta, më kryesorja, nëse po kërkon staf të kualifikuar, pra si të gjesh mënyra për të gjetur staf të kualifikuar, kliko më poshtë, lëm një takim bashkë dhe neve do të diskutojmë bashkë nëse ky trajnim biznesi funksionon për ty apo jo. Komento më poshtë nëse ky trajnim i përshtatet biznesit tënd. Të pres.